Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po takohemi në këtë edicion të ri informativ. Një rast I rënd ka ndodhur sot në Prizren. Një vajzë moshës 15 vjeçare dyshohet se është vrarë nga babai I saj me thik. Ngjarja tragjike ka ndodhur brenda banesës së një familje në Prizren. Lidhur me rastin, detaje për Klan Kosovën ka dhënë edhe policia përmes zëdhënësit rajonal Çaçi Bytyqi. Sipas tij, dyshuari shtetas I Turqisë, I lindur më 1981, I ka therrur me thik 2 vajzat e tij, njëra prej të cilave ka ndëruar jetë. Viktima është e moshës 15 vjeçare, ndërsa lëndime ka pësuar edhe vajza tjetër të dyshuarit e moshës rreth 10 vjeçare, I cila është dërguar në gjendje të rëndë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Lëndime ka pësuar nga thika, po ashtu edhe gruaja të dyshuarit e vitit 1990. Sipas policisë, I dyshuari është arrestuar, por fillimisht është dërguar në spitalin rajonal të Prizrenit për të trajtuar, pasi që ai ka lënduar edhe veten. Në Gjilan, gjatë kryerjes së disa punimeve në lokacionin të Penda e fshatit Livoqi Epërm janë gjetur eshtra që dyshohet se mund t'i përkasin njerëzve. Rastin e ka raportuar një zyrtar I shërbimeve publike komunale në Gjilan, ndërsa menjëherë në vend ngjarje ka ndalur edhe policia e Kosovës, të cilët kanë siguruar zonën. Për rastin është njoftuar prokurori I shtetit, ndërsa gjatë ditës së sotme njësitë përkatëse të vazhdojnë me procedura hetimore për të përcaktuar nëse bëhet fjalë për mbetje njerëzore dhe rrethanat e mundshme të gjetjes së tyre. Këtë për Klan Kosovën e ka konfirmuar zëdhënësi I policisë për rajonin e Gjilanit Ismet Hashani. Në Mitrovic, policia arriti të arrestoi një të dyshuar për vjedhje të biçikletave. Sipas policisë së Kosovës, I njëjti dyshohet se ka kryer veprat penale, vjedhje dhe vjedhje e rënd. Arrestimi të dyshuarit është bërë pas një pune intenzive të hetuesve mbi dyshime të arsyeshme dhe provave të siguruara se në periudhën kohore mes datave 17 prill deri më 1 maj në Mitrovic ka kryer veprat penale, vjedhje dhe vjedhje e rënd, ku cak I këtyre vjedhjeve ishin kryesisht biçikletat dhe skuterët elektrik. Një numër I provave materiale janë konfiskuar dhe pas procedurave u janë kthyer pronarëve legjitim. Ndërsa një përleshje fizike ka ndodhur gjatë ditës së djeshme në komunën e Podujeves, ku një përplasje fizike mes të miturve ka përfunduar me shoqërimin e 8 personave në stacionin policor, ndërsa dyshohet se disa prej tyre kanë pësuar lëndime të lehta trupore. Personat e përfshirë janë identifikuar dhe intervistuar nga hetuesit policor, ndërkohë që autoritetet janë duke punuar në zbardhjen e plotë të rrethanave dhe motivit të incidentit. Tani vjojmë me informacionet të tjera. Çmimi I qumshtit, vezëve dhe mjaltës ka shënuar ngritje për 4,7% në tremujorin e parë të këtij viti, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2024. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, indeksi I përgjithshëm I prodhimeve bujqësore, ku hyn gjedhet, delet e pulat, ka rritje për 2,9%, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2024, ndërsa sipas ASK-s në tremujorin e parë 2025, indeksi I çmimeve të prodhimeve si që janë drithrat, bimët farogjere, perimet, patate dhe perimet kanë rritje për 0,6%, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2024. Ndërkohë, nën presidenti Federatës së Bosnjës dhe Hercegovinës Igor Stojanović ka njoftuar se ka dorëzuar padi në zyrën e prokurorit të Bosnjës dhe Hercegovinës kundër presidentit të entitetit të Republikës Srpska Milorad Dodik mbi dyshimet se ka kryer veprën penale të nxitjes së urrejtjes kombëtare, racore dhe fetare. Stojanović I tha në një postim në Facebook se Dodik ka bërë deklarata gjatë paraqitjeve publike, të cilat fyen dinjitetin e bosnjakëve dhe shkelën të drejtën e fesë dhe kulturës. Kjo padi vjen pasi Dodik me 29 prill ju kërkoi bosnjakëve që të kthehen në fenë e paraardhësve të tyre që Bosnia dhe Hercegovina të jetë me shumicë serbe. Para se ta mbyllim këtë edicionin informativ, njoftojmë edhe me një lajm të fundit ku ka vdekur Kaçusha Jashari, kryetarja e Partisë Social-Demokrate, një herësh themeluese e këtij subjekti dhe aktiviste e ka hershme në rrafshin politik në Kosovë. Me ka që mbyllim këtë edicion informative, ju vazhdoni të qëndroni këto me Gonxhën dhe kolegët tjerë. Mirupafshim. Faleminderit shumë Enes edhe për këtë edicion të lajmeve. Miq të dashur, pas pak minutave do t'i rikthehemi edhe një herë rastit të vrasjes së rëndësishme